Krye parlamentari Jovan Mitrevski ka paralimruar se nesër do të ishpallë zjedit presidenciale konform obligimit kushtetues. Mitrevski thotë se ndenu ka marrë vendimin nëse ditën e njëjnë do shpallin edhe zjedit e regullëta parlamentare. Zjedhjet presidenciale dhe të shpallën më 14 shkurt si pas obligimeve kushtetuese në kushtetut thuet nga 70 dhiri në 90 dit nga mbajtja e zjedhjeve. Faktikisht rejthi i parësh më 24 prill që do të thot dita e 70 dhjet i bje 14 shkurti, ende nuk ka marrë vendim nëse ditën e një dhe të shpallën edhe zjedhjet e regullta parlamentare, për po bëj konsultim me shërbimet e guvendit nëse nuk ka pengesa, përse të mos bëjt e bëjtë njëtën dit, tha Jovan Mitrevski, kryetari guvendit. Duke komentuar zhvillimet në Komisionin Shtetror Zgjedhor dhe kur pritet antar i ri këtij komisioni, Mitrevski ka thënë se si për momentin puna ka ngjesur në Komisionin për Zgjedhje dhe Emrime ku ka dy propozime. Propozimi im ishte që dy propozime të mrinë në seancën plenare të hapet diskutimi deri në momentin e votimit për shkak se antari i KSHZ-s zgjidhet me shumicë prej 2/3-ve, duhen 80 deputet, Nëse njëftohëm së është siguruar shumica prej 2 të tretëve, atër përpëzimi dhe të vendosë në votim për të siguruar edhe antarin e fundit në këshëzë, tha Mitrevski. Lidhur me kodin zjedor, krye parlamentari Mitrevski për e qita arjet konsensusi midis të gjithë grupeve parlamentare. Si pas një të ti, është zhvillohen bisedime dhe partit janë afer konsensusit, veçën arish në piesën e rekomandimeve të osë beo diherit.